Kader? Po, Jonida. Një rëfim shumë prekës kujoti, ku episod pas episodi ka qenë I vështirë. Shumë. As pak e letë, foshnje, as fëmijë, por një bebe, e braktisur nga nëna. Dhe atëherë u ke patur më shumë nevojë për figurën e saj. Për erën e saj në ashtë më shumë të... Ajo të ka munguar? Në gjithmonë. Kader, I the që e ke falur, por a i ke kërkuar ndonjëherë, se jam edhe unë shumë emocionuar, vërtet u preka shumë nga rëfimi yt, I ke kërkuar ndonjëherë spjegim për veprimin që ka bërë, pse ju ka braktisur ty edhe motrën tënde aq të vogla? Jonida, gjithmonë kur e kena boll në ai biset, se thash, gjithmonë u kon një arsye të ajo, u ka zhduk, s'na ka nejt ofër edhe s'na ka tregua s'arsyen për shamu kërë është duke.